Qendra e inovacionit ndonë si ishte e gatshme, ka kohë që nuk është funksionale. Flutra Akademi është një kompani që është bashkangjitur kësaj qendre e cila do trajtojë nxënësit që bëhen pjesë e kësaj. Nën kryetari komunës Lulzim Aliu ka treguar se planifikime zyrtare ishin të bëhej hapja me 14 shtator, por kjo do të bëhet në një datë tjetër. Në funksionalizimi i qendrës inovacionit, po ashtu është një prej të arriturave që kemi bërë në kohën e fundit, gjithsesi gjatë këtij viti, sepse Qendra e inovacionit dhe ka pas një histori jo bashkëkandshme për neve, si qeverisë, sepse në kohën kur e kemi themelu si qendrë të inovacionit, nuk kemi qenë shumë të njohur me procedurat ligjore që janë fuqinë në Kosovë, dhe për disa vite realisht ka qenë jashtë funksionit. Për kundër asaj që e kemi rregulluar edhe objektin, edhe disa pajisje teknologjike që kemi pas aty, por ka mbetë si pjesë e pashfryzueshme dhe dikush edhe ka mund ta konsideroj si dështim të një investimi ose të një parashikimi që kemi pas. Po gjatë përpjekjeve tona për me gjithë rrugën, për me gjithë zgjidhjen, duke mos e përfshin komunën në atë projekt, në atë ide, në atë funksion të qendrës inovacionit, sepse ishte ndër kushtet kryesore të marrjes së donatorëve nga jashtë, kemi arritë ta kemi një kontakt me një kompani e cila në kadër të organizimit vetë e ka dhe një shkollë e cila quhet Flutra Akademi. E ka një shkollë e cila mirët me trajnimin në fushën e teknologjisë dhe informacionit për nxënësit të ri dhe përgatitjen e tyre për punë, për treg. Dhe domthonë ne kemi pas e kemi arritur dy objektive shumë të rëndësishme në këtë pikë dhe prandaj them që është një prej sukseseve kohëgjat të mëdha që e kemi arritur si qeverisje. E para i mbledh gjithë nxënësit që kanë prirje nga teknologjia informative, jo jep një dije të nevojshme për treg, edhe do të kujdeset për futjen e tyre në treg. Gjitha përgatitjet janë të kryme. Partneri që e kemi lidhë marrëveshjen e ka bërë edhe rekrutimin e punëtorëve, trajnerëve, që po ashtu ka qenë një prej kushteve të marrëveshjes, ka qenë që trajnerët kryesisht me qenë nga Ferizaj, në mëllë që me shtu edhe me ndikua edhe në vendet e reja të punës, ka pas më bojtë hapja me 14 shtator, po përshkak se në kodrë të marveqës e kemi pas përfshim edhe këshillin e Evropës, i cili këshillë jemi marrë vesh që më në ndimu që në këtë projekt mi përfshim edhe komunitetet, Roma, Shkalia, Gjepjan që janë në Ferizaj, përshkak se ata i ka një mekanizëm vesh ndërtum që mund t'im bindin ata më letë për më ardhë dhe me kry këse këtë loj të trajnimit, e kemi shty për një datë tjetër, e cila tash vetëm duhet me akordu agendën e kryetarit të komunës edhe të dikon përfasusin e Këshillit të Evropës. Po besoj që në brenda 10 ditësh, veç do të bëjmë përurimin në mënyrë solemne të qendrës e inovacionit. Këto trajnime do të cilën edhe punësim për nxënësit e moshave të ndryshme që do trajnohen në këtë qendër. Në fakt, qendra e inovacionit, kur është investu në objekt, në renovimin e objekt edhe disa pajiseve, ka kushtu dikun 300.000 euro. Kjo është bërë dikun vitin 2018-2019, me aq ka përfundu investimi i komunës. Ndërsa, me marveshjen që e kemi këtu, pjesën e teknikës që i kemi ble në atë ku, e merë në shërbim kjo kompani, për mi përdur, ndërsa, obligime që i ka komuna e ka sigurimin e rrujës, sigurimin e pastrimit të objektit dhe nuk ka asë një obligim tjetër. Do më thonë, fëmit, nxënësat, që janë moshat caktume, është definume, do më thonë, kanë mu trajnu, dikon 300-500 nxënësa, pa investime, pa para, ndërsa një pjesë tjetër që kur të arrisin nivelin e arritjeve, do më thonë, kur ka fusha ma specifike, ma profesionale, kur partnerët kanë mu dytëru me morë trajnera tjerë, atër ata do të bojnë një pagesë shtesë minimal, dhe bëllon për me mujtë me mbjetu dhe për me arritë projekte. Mirë po, në kodrët e marveshës që e kemi, edhe komuna, edhe partneri, kanë mu angazhu që me morë donacionet jashme. Ta shkjo, sa ma shumë që të morën donacionet jashme, procedurat këto të kryrjes punëve, të trajnimeve, të orientimeve, të nxënësave, kanë me qenë ma e lehtë dhe ma e lirshëm.